bëhet fjalë për protesta të thirrura nga Partia Demokratike dhe nuk janë vetëm protesta të deputetëve, deputetët tashmë kanë kryer themi angazhimet e tyre politike maksimale dhe duhet shoqërohen me një mbështetje të madhe qytetare për shkak se sot deputetët gjenden pa mandatet e tyre, pa drejtat e tyre, pa hapësirën jetike që duhet ofrojë parlamenti, madje janë penalizuar. Sot kemi parë live atë ushtrimin e dhunës policore edhe ushtarake madje, se garda ka dhe një dimension ushtarak, pikërisht ndaj deputetëve të Partisë Demokratike. Dhe kjo protest e deputetëve nuk mjafton, është kufizuar brenda asaj aulës së parlamentit dhe duhet të shoqërohet me protestat të tjera të mbështetura nga qytetarët. Pra, nuk do të ketë protesta vetëm ditën e hënë edhe ditën e ende, po më thoni që do të vijojnë edhe në vim, apo jo? Janë, do vijojnë edhe pas ditës e ende, dhe protestat janë në këto ditë në mënyrë specifike, sepse në lidhet këshilli për imunitetet dhe mandatet, dhe ditën e ende, si që cilësua dhe ju, është edhe seansa e fundit, plenare.